Shikues të Vision Plus, përshëndetje, do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga Shërbimi Meteorologjik Kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është ndikuar nga kushte atmosferike të shndrrueshme sipas soje masave ajrore të thata me origjinë veri perëndimore. Moti ka qenë i kthjellë në të gjithë territorin për shtuar tubre cilat e pakta dhe kalimtare, ndërsa era ka fryrë me drejtim nga deri lindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 7 metra për sekond në Bregdet dhe në zonat luginore. Era ka fituar shpejtësi deri në 12 metra për sekond, valzimi në Adriatik dhe Jon ka qenë 1 deri në 2 ballë, ndërsa temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 2 deri 16 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 4 deri 23 gradë dhe në Bregdet nga 10 deri 22 gradë Celsius. Edhe për ditën e martë, vendi ynë do të vijojë të ndikohet nga të njëjta kushte atmosferike, mund të parashikohet i kthjellë në të gjithë territorin për shtuar të vrenësirat e pakta dhe kalimtare, ndërsa era do të vijojë të fryrë me drejtim nga veri lindja dhe veri perëndimi me shpejtësi 4 metra për sekond, në Bregdet dhe Lugina era do të fitë shpejtësi deri në 7 metra për sekond, valzimi në Adriatik dhe Jon do të jetë i ulët i forcës 1 ball, ndërsa temperaturat parashikohen në zonat malore nga 2 deri 14 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 3 deri 24 gradë dhe në Bregdet nga 8 deri 23 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ditën e nesërm ai do të ndikohet nga kushte atmosferike të shndrrueshme për shkak të aktivitetit anticiklonar shoqëruar me masa ajrore të thata. Moti parashikohet të jetë i kthjellë me vrenësira të pakta dhe kalimtare kryesisht në relievet malore. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa verilindore dhe Portugalia do të ndikohen nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, moti aty parashikohet të jetë me vrenësira dhe me rishe shiu të cilat lokalisht do të jenë edhe me intensitet të lartë. Ndryshe do të paraqitet situata meteorologjike në pjesën më të madhe të kontinentit, ku për shkak të fushës së cieruar të një anticikloni, moti parashikohet të thjellët me vrenësira kalimtare dhe mjegull të dendur në orët e mëngjesit. Tu kemi përfunduar, më falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshi.